Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Jemi përsëri bashk Kolo në rubrikën tënde të preferuar. Po ku do jemi? Blerina, rubrika ime e preferuar se jam i hutuar, po përpiqem që brenda minutazhit që na ka dhënë Kloi të lexosh të gjithë pjesën që kanë ngelur nga, jo, të mbaroj gërmën A. Si më thanë, a dhe poja dolem që ndyllim dhe bën brënda fundit vite, e kemi mbyllur planin. E kemi lën, nuk maj mënd ku e kemi lën, po unë dyshoj që kemi lën tek një vënd me a, ku është një fjal që ne pas kemi po se përdorim kur, është fjala karroatreci, por në Shqip. Auto... Pra, është autovinç, në fakt. Ua, se bukur. Autovinç është vinç i vendosur në automjet. Pra ajo makina që ka vinçin, që ngrejë, është autovinç. E sigurt? Vinç i vendosur në automjet. Krahu i autovinçit. Ngre me autovinç. E qartë. Çfarë bëjmë ne ngrejmë? Pa, mund tjetë, edhe po ta kthesh nga italisht, është një vinç që ngrejë, ku diun, ngrejë gjëra. Është një carro attrezzato, është një makinë e paisur. Nëse, nuk ke shumë të drejtë, nuk që nga një ta gjë, por autovinç mbori shumë mirë në vend të karro atrecit. Dhe mbien shumë inat që do kemi dhe autovinç edhe karro atrec. Dhe ndoshta do fuzin karro atrecit dhe do heqin autovinçin nga fjalori i ri. Që i hëngërt. A mund të flas pak për fjalën avans? Të lutem, se mezi po pres. Fjala avans në bisedore mund përdoret edhe kur merr paradhënie rrogën, për shembull. Nuk e di çfarë do të thotë. Mirë. Ne në përgjithësi kemi kaluar në post-avans. E pra, e kemi të pëja. Do presim pak. Ne jemi tashmë, gjithë Shqipëria e tonë në një prapa dhënje. Pra gjithë shka këtu, ose në pjesën më të madhe. Pra, dhe nga njerë në shumë muaj prapa dhënje. Avaria është, jo më falë të gënjeva, jo avaria. Avarin paka shumë e dimë si çfarë është, po avari. Avari është një... Vepër e Molierit, ajo. Është një kalli misri, mund të ishte. Zakonisht i zgjedhur për farë. Pra paska, unë nuk e dija që misrit, shkon dikush aty te fusha misri dhe thotë, ti more jepër. Është si ai Stallone i kuajve apo jo? Paka nuk e di, unë mendova se po thoi si Sylvester Stallone jo. Që është amar, është avarsh në shtëpi për farë. Ky avari, kalli u misrit, varet në trajt e shtëpis për të tharë dhe për të ruajtur. Pra njeriu mund të vërë një avar, ose vë avarë, pra shumë avar. Është dhe avardeja, që është një lloj rriete e vogël për peshkim. Është dhe avdeshana. Avdeshana, çfarë do thuash ti? Një vajzë bukuroshe. Po. Jo, domethënë është një sqoll ku lahen enët. Po sqoll çfarë është? Lind sqolli është një lavaman. Okej. Ku lahen enët, por nganjëherë dikush e paska përdorur dhe në konceptin e nevojtores. Avdeshanën. Dhe unë them nevojtore është fjalë pak kështu të vjen sikur si ndot, por kur thua një avdeshan, po shkoj të lutem po largohem pak për në avdeshan. Është jep një allafrëng, një gjallë allafrënga komplet aty procesi që është shumë që shumë allaturka. Ka ca gjëra me avokatët, po unë po i kaloj. Ata që han apo ata që është averma, është një gjalm zakonisht për lëkure që përdoret për të qepur ose për të lidhur opingat. Pas ka edhe retër, pra që retër, averm dhe gjalm që e kanë ku diun e njëjta gjë pak a shumë. U përdor ka edhe për të qepur. Averma thamë. Bukur. Çfarë kemi tjetër është avër, që është një ar i ngroht ose erë ngroht që zëfrymën, si punë zakushie. Një lloj afshi, si më thënë. Kemi aviomodelizëm që njerëzit mund ta kuptojnë edhe vetë se çfarë mund të jetë. Aviomodelizëm. Kemi edhe avore. Aviomodelizëm janë modelet e avionëve. Po bukur. Ku modelet themi avion. Pikërisht. E qartë. Ose mister, ose lazgushët. Po, mi gjenët, i gjeta. Kemi avoren që është avull që del nga toka. Pra jo çfarë lloj e kupton sa e pasur Shqipe o Blerina, pra nga gjithë llojet e avujve, ne kemi për avullin që del nga toka, kemi fjalën avore. Imagjino sa do pasurohet akoma. Ja. Kemi edhe avrapën. Tash avrapa nuk di, më vjen turp ta them. Po njeriu ti dal kan avrapën në fytyrë. Avrapa është, është gjeta dhe një avrom, po letrim ka avrapa. Avrapa është një nishan me qime në fytyrë. Et mersh. Ose është përgjithsisht e them se ka shkruar fjalori. Ose në trap të njerëzit.
Po kur vim këtë do të sqaroj që trapi nuk është ai që ne kemi kujtuar gjithë këto vite. Është diçka tjetër. Jo, ai që lundron. Përveç, ka një trap. Jo, ai që rrinë në sipërfaqe. Ka një trap në trup të njerëzit. Është u bë me trapë dhe me trupër. Dgjaj. Ç'po më thoje po? E harrova. S'prish pun, kur të të kujtohet, këtu jemi. Me avojt. Po të kujtua? Jepi. Kemi një avullosh që më pëlqeu shumë. Ah, jo, më kujtua. Ajo si quhej edhe një herë? Ajo me qime në fytyrë. Avrapa. Avrap. Avrapi. Po. Apo avrapa, është femërore apo moshkore? Po. E mban mund kur ishim të vegjël që vinte nëndaja për shembull ose tezehalla. Dhe kishte disa avrap në fytyrë. Dhe ti ngurojë ta. Dhe imagjino kur ajo me avrapët e vet vinte dhe me vrap në shtëpi, domethënë bëi një shqipe e përkryer. Dhe të lëshoi të puthte. Njërë të puthë e gjyshja, njërë të puthë e avrapa i gjyshës. Avrapa i gjyshës. Pra ishte puthje me rallë. A gjusatori, nena ka humbur si gjë, por unë ngulë këmë që ta mbajmë si fjalë në Shqipë. Pa, ta rikryojmë dhe si profesion. Ishte puntor me përgatitet posaçme që lëmon e përpunon me dorë veklat dhe pjesët e ndryshme të makinave të pajisje. Okay. Pajisjeve. Pra ne nuk e përdorim shumë këtë ajustorin, ajustatorin. Po se s'kemi. Do vite fjala që unë e mora me shumë për zemër, fjala azat. Ke 50 sekonda. S'më del koha për të gjitha. Mirë, azati është që është lënë i lirë pa fre, iku kjo azdisi. Edhe këtë pa fre. Azdi do isha dashur të ndalesha ka azdisi, po ikim azimut. Mos. Azimut jemi shumë afër këtij na mbajte pak azimut është. Azisi se azimuti. Është këndi që formohet në pikën e vërtetimit ndërmjet rrafshit të meridianit dhe rrafshit pingull të trupit qellor ose të sen. Nuk e di, do gjë më të bukur se kaq, ne të kemi një fjalë. Nuk do di ata përdorja. Që të kemi një fjalë edhe për këndin që formohet në pikën e vërtetimit ndërmjet rrafshit meridianit dhe rrafshit pingull të trupit qellor. Unë mendoj që ai që ka dashur ta shpik këtë fjalë e ka nisur mirë, pastaj mbas dy gërmave të para i ka ikzari. Azimut dhe ky. Ashd, huall i bledve pa mjalt. Qënga dhe freri i rrushit. Tani duhet shkojmë te feja të kuptojmë ç'është freri i rrushit, se ne dim frerin e makinës, po jo të rrushit. Nëse ashd është hualli i bledve pa mjalt. Azhur. Po, është një stil i qëndismës, po. Po. Faleminderit Blerina. Tutem. Me këto merrem gjithë ditën kolo. Azhurnimin azhurnoi kemi dhe Blerina me këtë e kemi dhënë pra me azhurnoi them dhe shëngoj dhe dorë sa po kemi mbyllur gërmën A të fjalorit të 1910-s. Ua, ua, ua. Dhe për të ndënjur këtë gërmë A. Po. Ah. Ky është Bertalia, domethënë ky që rënkon nuk është Bertalia. Titulli që në ka me A.